Vazhdojmë tani me pregaditjen. Fillimisht një tenxhere më të madhe dhe më të thellë shtojmë 250 gram gjalpë. Unë po përdor gjalpë të fshatit bio, por lirisht mund ta zëvendësoni edhe me gjalpin e blerë. Presim një herë në zjarr mesatar derisa gjalpi të shkrihet. Pasi gjalpi shkrihet tërësisht, vazhdojmë që t'i shtojmë produktet e tjera. Vazhdojmë tani që të shtojmë 200 ml me vaj. Përsëri në zjarr mesatar, presim tani derisa të fillojë edhe një herë të merr valë edhe të nxehet. Dhe pasi fillon që të vlon përsëri kështu, vazhdojmë tani që ta shtojmë qumështin. Qumësht do të shtojmë 400 ml ose 2 gota nga 200 ml. Menjëherë vazhdojmë që të shtojmë një lugë të mesme ose një lugë për ëmbëlsira me soda bikarbona ose sodë buke. Përziejmë edhe një herë dhe përsëri në zjarr mesatar presim tani derisa masa që e kemi shtuar këtu te ena të fillojë dhe të vlojë edhe një herë. Pasi përsëri fillon që të vlon, Tani është momenti kur do ta shtojmë miellin. Në total do të përdorim 900 deri në 950 gram miell. Por miellin do ta shtojmë gjysën një herë, gjysën e miellit do ta shtojmë pak më vonë. Vazhdojmë, përziejmë tani dhe zjarrin e mbajmë në mesatare. Pasi e përziejmë mirë njërën pjesë të miellit, vazhdojmë e shtojmë edhe gjysmën tjetër. Unë këtu në total kisha 900 gram me miell. Dhe vazhdojmë tani në zjarr mesatar, duke e përzier pa ndërprerë dikun për 7-8 minuta, derisa mielli të na fërgohet, na merr një ngjyrë të bukur dhe një aromë të këndshme te spishtja. Brumi i tespishtes duhet që të fërgohet dalëngadalë dhe duhet ta fërgojmë derisa të arrihet një ngjyrë e bukur, pra njëjtë sikur kur pregatisim allvën. Dhe pas dikun 7-8 minutave, duke e fërguar miellin, tani veçse po e ndjejmë aromën e këndshme të miellit, po ashtu ka filluar që të merr edhe një ngjyrë të bukur. Tani është momenti kur do t'i shtojmë arrat. Mua më pëlqen që tespishten ta bëj me arra dhe arrat t'i bluaj. Në total do të shtojmë 150 gram arra të bluara. Dhe vazhdojmë tani në për i përziejmë edhe pak dhe vazhdojmë i skuqim tani bashkë me arrat vetëm edhe për 2 minuta tjera. Dhe të dashur miq, brumi i tespishtes tani është gati dhe e largojmë nga zjarri. Që të na ftofet më shpejt, unë do ta transferoj në një enë tjetër. Ashtu bëni edhe ju që ta shkurtoni kohën e pritjes, sepse nëse e presim në këtë tenxhere, do t'i duhet një kohë e gjatë që të ftofet dhe po e vreni ngjyrën e bukur që ka marrë, si të karameltë. Unë këtë recetë të tespishtes e kam nga gjyshja ime. Shumica nga ju më keni kërkuar që një kohë të gjatë, por tani i erdhi radha që ta paraqes edhe me video. Dhe lejojmë tani që brumi të ftofet dikun për 5 minuta që të mund ta duroj dora, sepse duhet që ta ngjeshim brumin. Pasi sigurohemi që është ftofur mjaftueshëm brumi dhe e duron dora, vazhdojmë tani që këtu ta shtojmë vezën. Vazhdojmë që të shtojmë një vezë të plotë. Dhe tani me duar e ngjeshim mirë. Dhe përziem me duar derisa na mbledhet mirë brumi dhe veza të përzihet me të gjithë brumin që e kemi përgatit. Tani marrim një tepsi për pjekje, unë po përdor një tepsi mesatare dhe po e bëj në formë katrore. Ju lirisht mund ta bëni edhe në formë rrumbullake, pra ta bëni ashtu siç jemi mësuar gjithmonë ta bëjmë tespishten tradicionale. Poshtë tepsisë shtoni vaj dhe vazhdojmë tani këtu ta shtojmë brumin që e kemi përgatitur. Dhe tani me ndihmën e duarve e rrafshojmë mirë mbi tërë sipërfaqen e tepsisë, duke e shtypur mirë dhe duke u siguruar që do ta bëjmë të barabartë trashësinë në të gjitha anët. Tani vazhdojmë që ta prejmë dhe t'ja japim formën. Unë do ta bëj kështu në tre renda. Dhe pasi e bëra në tre renda, tani do të vazhdoj që ta bëj në forma katrore. Pasi e bëjmë në këtë formë, tani vazhdojmë që ta ndajmë në trekëndësha. Dhe pasi e prejmë dhe e japim formën e dëshiruar, tespishtja është e gatshme për ta pjekur. Furra është e parangrohur në 180 gradë dhe e pjekim dalëngadalë, dikun përafërsisht 50 minuta deri në një orë, por gjithmonë duke e kontrolluar. Dhe pas një ore në furrë, tespishtja është pjekur, ka marrë tamam atë ngjyrën e artë. Tani është momenti kur do të vazhdojmë që ta përgatisim sherbetin. Vazhdojmë tani që ta përgatisim sherbetin. Tespishtja e don sherbetin e rëndë, pra duhet një sherbet njëjtë sikur kur përgatisim bakllava. Për këtë masa të cilën e përgatitëm sot, kemi nevojë për 1 kg me sheqer. Dhe vazhdojmë tani që t'ja shtojmë ujin. Për 1 kg sheqer, duhet që të shtojmë 700 ml me ujë. Përpara se ta vendosim sherbetin në zjarr që të zihet, është mirë që ta përzieni një herë sheqerin që të që të tretet mirë te uji. Në këtë mënyrë do ta ruajmë ngjyrën e kristaltë të sherbetit. Tenxheren sipër do ta mbuloj me foli alumini. Tani me thikë vazhdojmë të bëjmë disa vrima. Në këtë mënyrë sherbeti nuk do spërkat gjatë zierjes. Vazhdojmë tani që ta ziejmë, presim njëherë derisa sherbeti të merr valë në zjarr mesatar dhe nga momenti që do të merr valë e ziejmë fiks për 10 minuta. Pas 10 minutave zierje, sherbeti është gati, sapo e kam larguar nga zjarri dhe tani brenda tek sherbeti kam shtuar dy fleta limon. Pra limonin nuk e shtojmë gjatë zierjes, por e shtojmë pasi që të zihet. Përgjatë 10 minutave, derisa sherbeti ishte duke u zier, tespishtja është ftofur. Dhe sherbetin valë të nxehtë e shtojmë tek tespishtja e vakët. Dhe kështu duket tespishtja sapo ja kemi shtuar sherbetin. Gjithçka që duhet të bëjmë tani është që të presim. Sa më gjatë pushon në sherbet, aq më e mirë bëhet. Unë do të lejoj që të pushojë tërë natën tespishtja në sherbet, ta tërhek mirë sherbetin dhe ditën e nesërme do ta shërbej. Si në çdo video recetë, edhe në këtë video do ta bëj demonstrimin e recetës nga afër, sapo ta tërhek tërë sherbetin.